Stoku i krijuar në magazinat me mall në Korçë ka vënë në vështirësi shumë fermer të qarkut. Shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm të Shqipërisë është drejtuar me një letër zyrtare kryeministrit Edi Rama, ministrisë së bujqësisë dhe asaj të financave, ku kërkon zgjidhje për mos shitjen e mollës. Nën kryetari i shoqatës Bujar Muço thot se sasia e mollëve të mbetura pa u shitur është afro 15.000 tonë. Sipas tij, janë dy mundësi për të ardhur në ndim të fermerve të shesin prodhimin që është magazinuar në dhomat frigoriferike. Kërkojmë ndërhyrjen tuaj në këtë situatë emergjente që ndodhet lidhur me mundësinë për të ndihmuar këtë sektor të rëndësishëm të qarkut Korçës. Qëllimi jon është real dhe i bazuar pasi ndodhemi për një situatë ku vetëm ndërhyrja e shtetit shqiptar mund të zgjidhë mungesën e shitjes së mollëve të fermerëve të Korçës. Për këtë arsye i kërkojmë instantave ndërhyrjen tuaj lidhur me rritjen e çmimit të referencës së mollës të importit, rritjen e kontrollit të produktit të importit të mollës, analiza dhe cilësitë në dogana ku importohet, ashtu si dhe të bëhet me produktin ton gjatë eksportit në vendet e pritjes. Sipas Muços, në qoftë se kjo situatë nuk merr zgjidhje, fermerët do të përshkallëzojnë protestat e tyre. Rreziku i mosshitjes së mollës vendas për arsye të importit në sasi të konsiderueshme dhe jo konkurruese, për sa i përket shumë problematik që ne si fermeri kemi ngjitur në çdo takim, po sjell falemendimin e fermerëve prodhimin e mollës në qarkun e Korçës. I bëjmë thirrje qeverisë të dërymë me këto masa që neve kërkuam dhe në momentin që nuk do ketë reflektim, ne si shoqat bashkë me grumbulluesët dhe fermerët do organizojmë protesta të tjera ato që na jep mundësi, ligji dhe kushtetuta. I gjithë ky ngërç në mosshitjen e prodhimit, fermerët thonë se ka ardhur për shkak të grumbullimit me çmim të lartë nga ana e grosistëve, ndërkohë që mollët që vijnë nga Serbia, Moldavia dhe Polonia janë me çmim të ulët. Siç edhe ndoqëm nga kronika të nderuar të shikues që po ndiqni hapësirën më të në ekonomi, do të flasim ditën e sotme se i përket problematikës së fermerëve në zonën e Korçës dhe stoku i mollëve i krijuar tek ata për shkak të mosshitjes. Kam në një lidhje me Skype ekspertin e ekonomisë zotin Gjokutaj, me të cilin do të jemi gjatë gjithë emisionit për të folur sa i përket kësaj problematike. Zoti Gjokutaj, të përshëndes. Ju përshëndes, faleminderit. Por për të bërë një hyrje dhe për të parë nga afër se çfarë ndodh faktikisht me situatën në Korçë, do të shkojmë me kolegen Sara Kovaçi për një panoramë më të gjerë. Sara, të përshëndes dhe ku ndodhesh aktualisht, cila është problematika që kanë fermerët? Sara, ka një problem me audio në këto momente, do të lidhemi sërish së bashku, por zoti Gjokutaj, si që ndoqe edhe nga kronika, cila është gjendja, pse kemi shkuar në këtë gjendje? Natyrisht, gjendja nuk është e mirë, përderisa është përdorur instrumenti i protestës, që është niveli më superior i asaj se çfarë ka një sektor apo një grup i caktuar i produkteve në rastin konkret për Korçën, në lidhje me ato çfarë nuk janë bërë në të kaluar dhe ato çfarë ata kanë pritur të bëhen, dhe tash të gjendin përpara një sfide e cila duket se është një sfidë mbijetese më shumë se sa sfidë siç mund të kenë homologët në vendet e tjera, të cilët kërkojnë të mbajnë ato fuqinë e subvencioneve dhe atë mbështetje që i ka trajtuar ndër vite qeveritë tyre. Pra, kjo lloj proteste e cila në vetvete vjen nga më shumë nga dëshpërimi për mos përballimin e Kosovës, për mos patjen e një aftësie të tallë nëse fundovej prodhimi tyre, dhe natyrisht edhe një pjesë e caktuar e atyre që kanë dhënë kontribute personale të pasur janë futur në një rrugë pa krye dhe këtu kanë pasur si financime nga fundje që mund të jenë të familjeve të këtyre fermerëve, po dhe ato çfarë mund të kërkojnë marrë kredi duke hyrë një prodhimi që më së shumti bazohet në pasionin, por edhe për nevojën për të jetuar duke bërë ekonomi. Është qartë. Por zoti Gjokutaj, po, ka shumë drejtime brenda. Kostot i kuptojmë, pra kemi një shtim të kostove, ka me të vërtet, le të themi, qytetar dhe fermer dhe industrialist cilët kërkojnë subvencionim në një farë mënyrë apo ndim. Por kjo ndodh për vit. Pse shohim për vit të njëjtën situatë? Fermer që derdhin qumshtin, fermer cilët mollët, dardhët, qershit, pse është një situatë për vit? Dhe kjo duhet marë më përgjithësisht për të parë se çfarë janë dështëgjet e politikave që janë zhvilluar ndaj sektorit dhe që janë ato çfarë i përkasin qeverive, të cilat duhet të ishin orientuar me një fokus
të posaçëm tashi fermerëve, edhe sipas ndarjeve të tyre, pasi kemi fermer në rastin konkret të bujqësisht me ndrufrutorët, kemi ata me perime, kemi ata të cilët janë me bimë medicinale dhe ekonomi biore, pra kemi disa lloje aktivitetet brenda sektorit që kanë kërkesa të ndryshme dhe nevoja të ndryshme. Dhe boshllëqjet e politikave kanë qenë si për sa i përket mënyrës së qëndrueshmërisë së tyre në vite, duke qenë politika që nuk janë përshtatur sa duhet, edhe pse kemi strategji të miratuar nga qeveria për zhvillimin e qëndrueshëm bujqësisë, edhe pse është në diskutim një strategji e re për agroturizmin, duket se ato janë të shkëputur nga realitet. Dhe në fakt, o të shikosh, pastaj, kërkesat që kanë bërë fermerët e Korçës sot, në fakt do të vendim të dyret e Ministrisë Financave, pasi nga sumit që kërkesat në mos të në vetëm njëra e për Ministrinë e Bujqësisë, që kanë bërë politikë regulatore, dhe pjesët tjera kanë bërë me atë që farë lidhet direkt me veprimtarinë e Ministrisë Financave. Si kanë ndikuar CEFTA në këtë mes? Po do të thosha që kërkesat e tyre lidhur me politikën e TVSH-s tregon një dështim të asaj se çfarë duhet i bëj për në sektorin, i ndërmarrë që në vitin 2014 me një reformim të madh të asaj që u quaj të gjitha e që regjimit të veçantë për fermerët, ndërkohë që nga jo periudhë e deri më sot, ky rregull ose ligji të TVSH-s ka ndryshuar 4 herë, duke pasur jo qasje interesin e fermerit, gjithmonë si së ndodhë me shumicën e ndryshimeve që përin për paketat fiskale, është para interesin e bugjetit. Pra, të ndryshe, interesin i të tjënë formalizohet e fermerit dhe të kuptohet që është një interes i gjithë publikut pasi do një treksa më të formalizuar. Por, duke mos gjetur mekanizmët e dur dhe duke mbajtur një qëndrim distancuar, jo duke se duar me gjithë faktorët që kanë lidhje me sektorin, atyshëm që kjo nisë dështoj. Nisëm nga kjo dështim, u detyruar që të bëjë një ndryshim, tjetër, dhe tashmë kemi një grup kërkesash që lidhen përsa e përket të vëshës, përsa e përket mënyrës së paturimit, dhe përsa e përket formalizimit që ka të bëjë me gjithë segmentet. Dhe nga momenti që lidhen me shkinsën e prodhimit, pasaj të përdajës dhe pasaj të përpunimit e menagjimit të mbetjeve të tjera mera. E kuptoj. Do të vim sërish së bashku do të gjokutaj, por do të shkonim edhe njëherë me kolegen Sara në Korçë. Sara, jemi sërish së bashku. Pra, cila është problematika për të pasur një panoramë në teren të situatës? Dhe ju përshëndes, ne të cila sot me ndoremi në një nga ato ma kategoriferike të kshatit të gjiri në bashkinë e Maliqit, në që sot bëni një përmbetje të vogël, duke unë isu që nga data 3 shkur, ku fermerë të shumë të kësaj zone janë ditur në protest, dhe shkaku ka qenë mos shqipja e mollës që ata prodhojnë. Pra me jetë të ndodhe dhe petro që bani, cili është prodhuet dhe grumbulluet i kukrutin. Në që sot më të pësim, petro si është situata aktualisht e stoku dhe si është gjendja e mollës. Situata për momentin është pak dramatike të temi, në stokun që është. E pa shqipër akoma, dhe s'ka filluar shqipëja. Në të dhimë këtonë. Dhe problematika janë dhe të një porti për në atipa. Dhe problematika janë. Dhe në të qanda shkati kërëtore që ne mund të nëmërën që në shqipër e mërë, dhe atë parë në shqipër e mërë, që në magazin në të. Në magazin në tonë, në të shqipër në tonë. Në magazin në tonë. A i këni mënduar në njërë dhe në njërëm për të eksportuar dhe në shkambar në stokë dhe në mënduar për në lojë strategi e tjetër për të përshqipër të përshqipër? Eksport e shkime shkime të kanë të më në tonë, pak edhe të kërëri që ka për të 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 në popit europian, nuk të lejojë të përdu në të marë në Europë. Në qartë. Në vetë në eksportëm Sara, është po i njëjti problem që kishim edhe më herët, faktikisht ka probleme me audion, regjia besoj se do të gjejë një zgjidhje sa i përket rastit, por zoti Gjokutaj, lidhemi sërish së bashku, undal ishim tek TVSH-ja dhe tek formalizimi i tregut si dy hapa, cilët shpeshherë kanë nxjerrë në protesta fermerët. A she dritë në fund të tunelit që mund të rregullohet kjo gjë? Po dyshim që përsa e përket politikave mjafton që analizat të bëhen të thelluara, të marrin faktet reale dhe të trajtojnë dhe të vendosin me të ndërshkrimin e fermerit dhe jo në interes të bugjetit dhe vetëm të politikave të ditës. Dhe
zgjidhjet gjendën e parashtyrëse siç i kanë gjetur gjithë vendet më rreth, të cilët nuk kanë këto probleme për sa i përket mënyrës së trajtimit fiskal. Në fermierëve dhe nga ana tjetër, vendet të zhvilluara kanë trajtuar dhe një regjime të posaçme, por ato nuk janë stabilizuar disa fenomene si informaliteti apo si disa fenomene të lidhura me kostot apo politika mbrojtëse këtu karshiv, poteve që po qënë politika që e stimulojnë prodhimin, dhe gjitha këto mund të ishin një paket e posaçme duke përfshirë brenda dhe atë politikë që lidhet me pjesën rregullatore, që është ngushtësisht e lidhur pastaj edhe e ndërtuar me politikën fiskale. Pra, në nganjëra anë, një politikë fiskale e adoptuar dhe përshtatur në funksion të prodhimit për eksport, pasi është me të drejta në qasë e eksporti ka shumë problematika dhe nga njëra anë kjo është ajo pjesa se çfarë mundohet në Kosovë, tjetët ka lidhje jo vetëm thjesht me pjesën në fiskale e përmendëm, me trajtimin fiskal, por dhe me pjesën regulatore. Pra, prodhimi në vetvete sot ka problematika, për arsye se nuk arrin dot të ketë vetë të posaçme për depozitimin, për mënyrën e standardizimit, cili po për eksport, dhe problemet e kanaleve të shpërndarjes, pasi ata ngelen spirën e spekulimit të tregtarëve të mëdhenj të importit, dhe gjitha kjo ai reduktohet në atë lloj qasje që përfundon në disa minimaliste për mua ato që kanë kërkuar, pas kërkojnë kërkisa të shfarë për kërkojnë homolog të tyre në vendet të tjera, pas si bujësia ka nevoj për një zhvindim bazuar bi objektivat të ndrushme, por dhe duke konsideruar se kush e bëgë të që ndrushmëri. E kuptoj, shkem në një lidhje me kolegen Luela Gaxhia, sa i përket situatës në tregjet e fruta perimeve në kryeqytet. Luela, ku ndodhesh në këto momente? Po, se vetë përshëndes, ndodhem tek pazari i ri këtu në kryeqytet, ashtu dhe nga planet që operatori po fokuson në këto moment, duket se kemi produkte të ndryshme ushqimore, duke filluar nga fruta perime, zarzavatet si edhe frutat e thata. Ajo që ka mundur që unë të mësoj nga tregtarët ka qenë se këta të fundi më kanë pohuar se shumicën e produkteve që shesin, si shduket, e kanë të marrë nga i porti, kryesisht nga vendet fqinje, duke theksuar Greqin, Turqin, por edhe në Kolumbi. Si, këta të fundit tonë se mësë shumë të ka mal importi, kjo si shkak i çmimit të ullët, për nga nga tjetër bëjmë fajtor edhe prodhimtarët, të cilën tonë që nuk ka një prodhim vendas. Nëse bëjmë një krahasim në lidhje me dhënat që ne na vinë nga tregtia jashtme për 11 mujorin e vitit 2023 në importet e ushqimit, në sasi shënuan një rritje vjetore me 8.5%, ndërsa eksportet ushqimore në sasi mbetën në vend numëror vetëm me një rritje 0.7%. Gjithashtu importet e ushqimeve qenë 2.8% më të larta gjatë vitit 2023, më konkretisht në 11 mujorin e parë të këtij viti krahasuar me vitin e 2022. Lela, po qytetarët në anën tjetër çfarë thonë për çmimet, le të themi, sepse tham që kemi produkte eksporti që blihen më lirë dhe nuk merren ata të cilat janë të vendit. Qytetarët, më sa ke mundur të flasësh me ta, çfarë thonë? Po, qytetarët në fakt më kanë thënë që në shumë në rasteve pyesin tregtarët se nga vjen malli që ato kërkojnë apo produkti ushqimor që ata duan të blenë, po ndërkohë tregtarët ja kanë pohuar vetë që është malli importi, kjo si shkak pasi nuk ka prodhime. Nëse bëjmë një krahasim për çmimet, duket se çmimet nuk është se kanë një ndryshim të madh nga import në eksport, nga produktet e importit në ato të eksportit, por vetëm pak. Nëse bëjmë një krahasim, shikojmë që produktet shqiptare mbeten në çmime pak më të larta se ato të importit, kjo si shkak e punës vjetore që këto prodhuesit kanë gjithë vitit për të bërë për to. Luela, me që e kënë ndjekur si çështje për një kohë të gjatë, qytetarët i kërkojnë më shumë produktet vënda se kanë kërkesë të madhe për ato produkte? Pa tjetër që kanë dhe kërkojnë produkte vendase, por sikur se theksova dhe më lartë, duke qënë se nuk ka një prodhim, janë të detyruar të blenë produktet e importit dhe të konsumojnë këto të fundit. Por gjithashtu ka dhe produkte që, apo fruta, për shembull që janë të stinës dhe të sezonit, që ta këtë fundit kërkojnë të i blenë dhe nuk të rendrejt produkteve të huaja që vinë nga shtetet shqinja.
Me që ndalem edhe tek frutat, faktikisht kemi mollën, që është edhe tema që kemi në këtë hapësirë informative. Si paraqitet situata në treg? Ka sasi të madhe mollësh, ka arritur që të mbrilet temi nga prodhuesi fermeri në fshat tek stenda e tregtarit aty? Dhe çfarë çmimi ka relativisht nëse ke dieni? Tregtarët këtu në pazarin e ri më kanë konfirmuar që produkti i mollës që ata kanë në shitje vjen kryesisht nga vendi fqinj Greqi. Ata thonë se nuk ka prodhim, nuk ka një prodhim vendas, ndryshe nga çka është raportuar pak më parë, kujtojmë dhe protestën që është organizuar në Korçë ku fermerët tregonin që kanë mbetur një sasi e konsiderueshme mollësh në stok. Ato thonë, tregtarët tu të paktën në pazarin e ri, produktin kryesor që është molla e kanë të marrë nga importi, kryesisht nga Greqia. E kuptoj, Luela, faleminderit, do të lidhemi sërish nëse ka të reja të tjera. Pra, zoti Gjokutaj, kemi kudo eksport, frutat eksport, perimet eksport, madje edhe deri nga Kolumbia, tha kolegja. Pse kaq e madhe fuqia e eksportit dhe kaq e dobët fuqia e fuqia e eksportit ton dhe ka që shumë import. Atere të të sa që Shqipria njërë nga ato që farja në statistika dhutafe për prodhime të sektorit ka prodhime me e të taj përket nevojës për apo konsumit u qimor të bronsu në prishtun është problemi i ka një regullim kulturë i një mënyrë se si këto dhe funksionojnë por të konsoliduar, por atë që quhet të ndrushtoj. Në këtë mes, ajo çfarë do të bëjë së pari ministri, do të thotë ato çfarë ne kemi propozuar me disa çastje politike, bazuar në një dokument që e thonë që nga reprezentantat e politikave universitare, dhe që apo çfarë do të dokumente të shkëlqyer. Një orientim të bujësis duke të konsultuar me stimu të pra, duke që ne e kemi bujësis e dhe të talentuar i mund të trejnë që në dyrshëm që politika që janë dorderi më sot, në që janë rritur që problemi i realizuar përsoj që kikën e këtë, në përket përgjesa e të ndryshme të infrastrukturës logistikës e cila në të ishe një të tërë që një dispartëritetër një të një të një të një të një të një në strukturën e të prodhimi që perimeve dhe dritëve, që kemë përgjohen që për perimet e plëcën në masë në 100%, për dritat dhe një 100% të nevojë të konsumit. Dhe sa përsa e për kërës të tjetë në prodhime bëjshme, e 17% e tyri nga në forat tjetë. Një që do të dojë që jenë orientuar edhe dhe në lektorin që cilë atë në sektor shumë i ndërtil me bazën në qimone, një nga bëjshia. Dhe një pjesë tjetër janë bëjshme tradicionale dhe cilë atë në sektorin e bëjshis, në ndërë dhe atë përshme e tyri për të nësuar ekonomit rurale. Pra, e gjitha kjo do të temë që prodhime e gjithësojnë, të ishin siguruar, të ishin orientuar në përmjet logistikave të nevojës dhe tu kam parat rritjen e qëndrave jo s'pjet të shqitje, por punimit të standartizimin të kriimit të tijet të të bazuar mito dhe ruajt e sepqitikët vjetore, duke në kutu fshatare me një mardhënje tregu kontraktuale, duke e stimuluar pikërisht me disa qështë që fiksuar dhe qështë e prom gjithë vënd të rrët, Greqia, Maqedonia, Bulgaria, gjithë të tjerë, pra o shqipë nga tregu. Por, në njështë e momentit dhe strategjit të janë një drejtimi. E të gëndimi i rali, bëjshin të drejtimi tjetër, në atë njëshëm një të marë produkt. Dhe më që shumë të politika nuk ka ditur tjetë disiplinare që të gjinte disa dizime për shkaj përket importit, e në një farë një njëre e ka stimuluar duke e bajnur edhe me favorizim të cakë shumë përse e kështë e pjesën të mos përtimit, informalitetin të ndërnati dhe mos bajtjes se një taksimin të diferencuar për të ndihmuar bëjshin e brotë. Dhe kjo nuk është justifikim që nga pengojnë marveshët të tërtis lirë. Marveshët të tërtis lirë që të pari duhet të hartojnë për politika vëndarëve. Në momentin ku shkë kanë nështruar, duhet kishtë të pari përgjësi politike përsa e përket të sektorit. Gatë, këtë momentin që kanë baruar, këtë ka importit e malik në brënda vëndit, të zbatëmën politika ashtë apo politika më ota fiskale ka të kire, në kam bërë në do të vetën dhe tu nuk mund të ndëmën do të politika e harmonizimit me ligjet e bëjes. Model tjetë që do të ishe zbatuar është këto nisma tjara në nëllësia e të të nukojnë të se Balkanit apur.
Balcini matur mund të arrinte shumë mirë që mjetë bërnjës bashkë atyre kishtërës. Unë për të harmonizuar e kërketën të do të temë. Po, por, letë ndalemi në një pikë këtu. Në hapsirën e fundit që kishte në daljen publike, që kishte presidenti Aleksandr Vučić me ministrin Gjerman Pistorius, tha, interesi jon më i madh që kemi është tregu i përbashkët rajonal. Open Balkan, Balkani i hapur. Dhe që nga samiti i Selanikut, letë temi, dy dekada më parë. Deri më sot, tregu rajonal është shumë i rëndësishëm. Edhe Kryeministri Rama tha se tregu rajonal është në qendër, do të blejmë më lirë, do të shesim më shtrenjtë të tjerë të tjerë, ne do të kemi shumë përfitim. Ajo që shohim sot është tregu rajonal dominohet nga Serbia. Këtu vinë shumë produkte serbe dhe ne eksportojmë, kemi shumë pak fuqi eksportuese. Çfarë tregon kjo? Që ka probleme ekonomia shqiptare, ka probleme fermeri shqiptar, ka probleme politikat tona ekonomike, apo është shumë e fuqishme Serbia dhe ne nuk e konkurojmë dot? Atëre për te i pjesës së konsumit politik të gjithë këtyre mismave, të cilat në fakt pak analizohen me ekonomistët dhe pak analizohen bazuar në kushtet ekonomike të vendit, mundet të arrijë nëpërmjet të kësaj marrëveshje që ju i referoni, të harmonizohesh prodhimet aty ku kanë një prodhim apo aty ku kanë një prodhim me kërkesat e vendeve respektive. Për shembull, po marrim rastin e Moldovës së Kosovës, nëpërmjet tregjisë ngërkufitare mundet ta arrijë të furnizohet një sektor i caktuar apo një zonë e caktuar e vendeve fqinje, duke marrë parasysh të gjithë Ballkanin, pasi tregu nuk mund të furnizohet vetëm në Ballkanin e hapur, dhe në këtë mënyrë ne japim një produkt në të cilin jemi konkurues dhe marrim një prodhim të cilin nuk ka do ta përmbushim, dhe kështu që harmonizojnë edhe ofertat dhe kërkesat e tregjeve, duke ushtrirë tashmë jo brenda kufive tradicionale fizik, por brenda kufive të një Ballkani për një ekonomi të hapur. Kjo në fakt nuk e kemi parë të ndodhi, përveç se në shkrimit të disa marrëveshjeve që duhen vlerësuar për lehtësinë e disa çështjeve që kanë të bëjnë me pjesën administrative të certifikimit të atyre çfarë lidhen me lehtësinë e regjistrimit kufitar, por një përfshirje më e madhe, dhe këtu fillon ajo pjesa që duhet kishte marrë parasysh top kryeministri, top ministri i Rusisë, duke u angazhuar në dialogje reale dhe jo duke bërë propagandë politike për të mirat e saj, të cilat shkojnë vetëm pjesën pasi ju me të drejtë të gjithë ne që i thonë që mallat serbe, duke pasur lehtësi të penetrojnë në tregjet tona për arsye se kanë politikë shumë më të fortë subvencionuese dhe shumë më të fortë mbështetëse, arrin të konkurrojnë pasi atë çfarë ai e ka kosto të lartë si bujnë, ja paguan shtetin dhe na kishin që tu vjen ato çfim që e konkuron bujku tonë, i cili nuk merë asnjë ndim të dedikuar, dhe nga nga tjetër edhe prodhimet që ka nuk arrin do t'i qoj për arsye të mungesës së logistikët, për politikat të cilat nuk dëllidhen me njëra tjetër dhe më shumë prishin dhe nuk arrin atë maksimumin e politizimi, dhe nga nga tjetër dhe posë funksionimi i bashkëpunimit të kushtetit qendror me atë vendor, të cilët me vete dhe ato bjen kosto të i ndjejnë bugjit. Dhe këtu ka farëfy për shumë pjesën e menagjimit të udirave të tokës, ato politika që janë delenduar. Do t'i cekim me ratë pas pak, por kam në lidhe Gentiana Gollin, fermer nga Burima si Korçës. Gentian, të përshëndes. Përshëndetes jeni. Gentian, sa është stoku i pashitur? Në qarkun e Korçës do t'jene rreth 15 dhe 20 mijë tonë mollë. 15 dhe në 20.000 tonë mol, nëse e dëgjova korrekt. Po, po. Qfar do të thot kjo për gjebin e një fermeri? Sa humbi ka? Kjo do të thot, falimentim, sa mund që tjetër. Përderisa nuk shqitet prodhimi, edhe kushtet klimaterike kanë qenë shumë të vështira vitin e kaluar, dhe shumë breshë, dhe shumë humbi nga breshë, nga gjitha, edhe kjo prodhim që u bë, nuk shqitet do të kështu që i bjeshë. Sa është kostoja për një tonë mol që prodhoni ju si fermer? Ka një kosto, keni të përcaktuar një kosto? Për kilogram shkon rreth 150-200 lek për kilogram. Të reja? Të reja apo të vjetra? 150 lek të vjetra. Të vjetra. Të vjetra, po 200 lek të vjetra. Për kilogram. Pra, për një kilogram mol, e cila del, si tu ashtë vilet nga pema, dhe hidhet në ark, ju shpenzoni deri në 200 lek të vjetra. Po,
Dhe me sa e shisni kilogramin? Me sa e shisim këtë vit, ka pas ka qenë problemet dhe të breshtit, dhe cilësia dhe nuk ka qenë maksimale 100%. Dhe këtë vit e shmërimi rreth 250 lek, 300 lek, pa lëvarit të rrumbjet që nga demi. Pse ju konkuron kaq shumë eksporti? Si e sheh situatën? Eksporti konkuron në disa vendesa mënyra. Me para, në çdo vend të Evropës subvencionohet malli. Po? Prodhimi. Me mes subvencionim për kilogram 100 lek, 200 lek. Atë që ne kemi kosto personale, është atje e jep shteti. Po ju sa subvencionim merrni ju? Ne subvencionim marrim vetëm 50 litra naftë. Sa? 50 litra naftë të gjitha për 22 lëmtok që kam, 22 lëmol që kam unë. 500 litra naftë. Dhe sa naftë hargjon? Shumë zoja herë 10. Herë 10. Po. Pra, ndima e vetme, me subvencionin që jep shteti shqiptar, ju jep vetëm 50 litra naftë. Po. Po ato, keni vështirësi për t'i marë? Edhe ato i morëm në vjetore. Kemi bërë aplikimin në shkurt, në mars, mos gaboj ku ka qenë. Dhe pasi kam baruar viti komplet, ne kemi marrë në vjetor. A është kjo një problematik që e keni të gjithë si fermerë të zonës? Po të gjithë e kanë se kush nuk e kam. Të gjithë, në jetë e gjashtë. Ku e keni quar si problematik? Dakord, në për media e kemi ngritur ne e të tjere dhe tjere, por ku e keni adresuar dikund këtë problematik? Ka ardhur një deputet i zonës, një minister që t'ju dëgjoj? Po ministrat kur vinë zgjedhjet vinë dy, nuk vinë më përpara. Kërë duhen votat, deputetët vinë atërë. Herë tjetë nuk ka erdhur askush. Si do të, në gjykimin tuaj, si fermer i zonës, si do të mund të bëhesh e konkurencialis? Zejmë që mos të hynte nga Macedonia, molla, mos të hynte nga Greqia, por dhe ti t'ishe konkurencial dhe t'kishe dhe ti tregun tënë, qofte dhe në Greqi, qofte dhe në Macedoni përveç Tiranës? Po, pikse pari, shtetit duhet bëhe politika që të subvencionoje mali për kilogram produktin, e para. E dyta, të janë bështetje, problem klima, problemet në materike janë bërë shumë të mdhaja dhe nuk ka shansë si mos bjeri brejshër në këtë kohë. Karan 3-4 erë, në karan 25 shtatorë, në kam dhe një interviste dhe atere, dhe ka prishur shumë demë në ka bërë atere. Dhe duhet për të artojnë plane që subvencionohet rjeta, vetëm asë gjithë që të mbrosh produktin nga brejshëri, është rjeta. Po që të bëjmë vetë personale, të bëjmë investim rjetë, më duhet të shkon rreth 3 milion lek një dulimol, rreth 30 milion lek një hektar. Në kuptoj. Si bëhet në Greqi? Rjetën të jep situash e mërë me subvencion, apo në Macedoni, apo e blen vetë? Në Greqi është me programe janë ati. Njëta si ka qenë i partet të tuat që kush ka qenë që morën disa persona që kanë marë disa njerës që kanë bërë aplikime dhe kanë marë rjeta, po nga fermerë të thjesht nuk kanë marë as kush. Dhe në Greqi, në Macedoni, me nuk mund, lere Greku në Greqi nuk mund të arim, po nuk mund të arim as Macedonin, që është shumë e më parë sësa ne, shumë më parë. Në qa kuptimi? Në Macedoni subvencionohet për kilogram molle të pikuar, ato që qojmë shkojmë për lengje, jep shteti 50 lek, plus 50 lek të tjera e mërë, i mërë nga i që e blek, e mërë 100 lek për kilogram, që atje, plus kilogram që i subvencionohet për kile, për prodhim cilësor, edhe plus që marim subvencionime me traktora, me vegla, me gjitha, edhe këtu nuk me razgjë. Gjentian, pse me ndonë se nuk ndiqet kjo lloj politike të fermerët në Korç apo Gjetk? Po, ne nuk arim të kuptojmë do të logikën e kësaj që pëndosë në të vend. Nuk me radhë asgjë. Po së prodhua në Korç, po së prodhua diku, kjo popull qëfar të konsumoj? Nuk e kuptojmë do të. E kuptaj. Në qofë se duan të alarkojnë këta njërës më mirë të në thonë që orë ngriju nëse vend për juve nuk ka këtu, nuk mund të jetoni, do të vazhdojnë në shkonë jetoni, kuptoni. E qartë. Në logike, ne shfilit të punohë gjithë shka dhe në fund të smera zgjerë, se atel do të qartë vesh. Gjendi, edhe një pyetje të fundit, qëfar hapash do të ndërmerni? Masa janë bërë disa protesta, disa konsulta me direktorin e bujësis Korçi që janë bërë nga që idhu ju i dinë që i gjova pak më parë. Dhe për vetë nga zhjitë është protesta, po problemi e protestës është tu se ata të marin dhe të futin burkë edhe të lejnë atje, edhe dyta i ka e kam vrarë nervin këti populli,
Ja ka vrar dëshirën, ja ka humbur shpresën. Nuk besoj se bëhet diçka në këtë vend. E kuptoj. Gentian, unë të përshëndes. Po. Diçka tjetër do të shpoja në çdo sekondë? Po, patjetër. Kam dëgjuar në intervistë, nuk e di sa e saktë është në intervistë në Kosovë. Juve mund të investigoni. Po. Është një lloj produkti që përdoren në mall të Kosovës dhe nuk është as pak e shëndetshëm. Instancat shtetërore nëse mund ta dinë, në Evropë nuk figuron, ka 40 vjet që nuk është si lloj produkti, por në Serbi thuhet që përdoret dhe quhet Creozon. Në Serbi apo në Kosovë? Në Serbi. Në Serbi. Unë kam dëgjuar një intervistë të një profesori në Kosovë që ka dhënë një intervistë. Po. Dhe ajo vend që molla ti ta që bukur që ka konsumatorë shqiptar, po nuk e di se çfarë, se ajo është zhiv, është me përbërje zhive. Dhe i jep pjesë për një shumë shkëlqim mollës dhe shumë cilësi në pamje. E kuptoj. Unë të falenderoj Genti edhe një herë. Është vërtet mund të jetë. Është qartë, një pistë interesante, por të falenderoj. Të përshëndes dhe uroj që të zgjidhet dhe të jemi për të marrë lajm të mirë në lidhjen tjetër që mund kemi së bashku. Po, okay, faleminderit, mirupafshim. Gjithë të mirat. Ndalemi në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Rikthehemi sërish në studio të nderuar të lëshikues në këtë pjesë të dytë ku po flasim sa i përket problematikës së fermerëve në zonën e Korçës për mollët e mbetura stok. Janë shumë ton mollë të mbetura stok për të marrë vesh sasinë se sa është dhe problematikat që ata janë duke hasur. Do të lidhem edhe një herë me kolegen Sara Kovaçi. Sara, uroj ta kemi lidhje në rregull tani, cila është problematika që has zotëria që ke? Sara, mi keq, po kemi sërish po të njëjtin problem, është një lidhje e dobët, faktikisht probleme cilat ndodhin në lidhje live, do të lidhem me zotin Gjokutaj. Zotin Gjokutaj, për të bërë një përmbledhje asaj çfarë po flisja edhe me zotin Agolli, pra tha janë mirat ton të mbetura, të pashitura dhe të cilat do të kishin një dëm të pallogaritshëm për xhepin e fermerit. Dhe në krahun tjetër, në Maqedoni dhe në Serbi, dhe në Greqi tha, rrjetat që ne të ruemi nga breshëri, një nga problemet kryesore, jepen me subvencion. Në Shqipëri nuk jepen me subvencion. Edhe për të marrë naftën subvencion, morën 50 litër, kur më duen 10 fish më shumë. Çfarë ndodh? Nuk i kam bërë mirë llogarit në për ministri, çfarë ndodh që shkon 50 litër naftë, nuk shkon rrjeta, nuk shkojnë subvencione siç duhet dhe kërkojmë bëhemi pjesë një tregu rajonal, të konkurrojmë edhe më gjerësisht. Ndodhë ajo që modeli që është miratuar, por bujësinë ka nevojë të rishikohet totalisht, pasi kemi një pjesë që na mungon nga i vullnet që duhet, qoftë në aspektin e politikave, qoftë në aspektin e shtetive buxhetore. Dhe këtu nuk është fjala vetëm për fermerët e Korçës, po janë po thuaj se gjithë ato segmente të sektorit të bujësisë, sektoria, si peshkimi, si ekonomia pyore, në përgjithësi gjithë ato që përshien të proces të cilat e ndjejnë mungesën e apo një politike në pikator e cila nuk blende në rrasi më të mirë vete në kohën kur nuk e ka e në qëtime si që përmonde me të drejtë përse përket shqetës subvencionimit me na dhe në mështë që nuk një ato me të një mbasë mështë e që kjo dhe subvencionuse momenti që nuk është e harmonizuar me gjithë problemet që ka fermeri, apo blektori, apo ai tjetri që është dhe të hapur. Ndryshe, rimodelimi për një qëndrueshmëri të sektorit, është se i nevojshëm dhe ka nevojë për politika të caktuara afatmesme të karakterit fiskal, të cilat nuk duhet të jenë më të lëvizshme, dhe këtë tregon atë pjesë të angazhimit që përpara se të ndërmarrin politika, duhet bën analiza të hollësishme si pas profileve të sektorit bujësisë dhe
Një tjetër analizë kërkon produksi i ndrufrotorme dhe këtu brënda ka pasaj plot dinamika, a i peshme, a po a i tjetër që lidhën me bim të caktuar, lidhën me rutabilja po një medicinale. Dhe tjetër trajtik kërkon a i serave, në shkëndet brënda sektorit të bëjqisë. Po kështu, do të thosha që pjesa e aktivizimit pasaj pasi të bëjnë të analizë, e gjithë faktorve që mundet të konsolidojnë një politik të qëndrushme, duhet të bëjnë pjesë e qëndësishme e një qeverisje bazuar në këtë vullnet. Pra, në momentin që kasë për diskutojë strategjia e turizmit, dhe bëjnë disa konsultime formale që më shumë të japin ide në një shfaqje të vazhdueshme që nuk kokushon, dhe jo një trajtim të problemeve që kanë vërtet fermerët, askujt nuk i bën asnjë strategji, pasi strategjitë më së shumti janë qëndrime politike të qeverisë të mbuluar atë që farë nuk e kanë dhënë logari për mos zbatimet e kaluar, dhe na pyeshëm që duke bërë këto strategji edhe përgjegjësia humbet, edhe mënyra e dialogut me gjithë publikun nuk ka arritur të krijohet dhe vazhdon të shtyhet me këtë motivin e qasjeve të strategjive. Ajo që bën është angazhimi edhe ndërturja e pushtetit qendror me ato vendor tashmë, që rol vendori se ka atë funksionimin bazik të fermerëve të cilët përplasen për shumë problematika të caktuara, që për problematikat e tokës, që për problematikat e ujit, problematikat e kohtëm të ndryshme që kanë të bëjnë jo vetëm me sektorin përbisor, por dhe me pjesën e mirëqenjes së tyre, pasi në momentin që nuk investohet të mirëqenja dhe të mbajtja e një mjedisi të shëndetshëm, dhe tu kam para trajtimin mjedisor të ambjente përbisore të cilët të rrezikojnë nga shumë faktor tashmë, e gjithë politika të lojnë që të mos jetë e zbatë. Zoti Gjokutaj, se jemi në minutat e fundit, doja të mbyllni me një pyetje të këtil. Në Berlin, fermerët blokuan, Berlinin blokuan autostradat kryesore. Në Francë, për ditë të tëra blokuan autostradat kryesore, morën autokombajnat, morën traktorët e tyre. Në Belgjik ndodhi e njëta gjë, në Torino apo në Bergamo në Itali ka ndodhur po e njëta gjë, për ditë me radhë. U qua shefi e Komisionit Evropian von der Leyen, u qua kancelari Scholz, u qua ministri i bujqësisë. Në Itali ndodhi e njëjta gjë. U quan të gjithë në Bruksel në këmbë. Fermerët dolën çdo kund për të protestuar. Në Shqipëri nuk din të protestojnë apo nuk i dëgjon kush. Si e sheh? Po, shiko, pjesa e dalis në rrugë, e cila nuk është vetëm timidi ka ndodhur më parë, tregon pjesën e asaj lirie që ka qytetarin për të protestuar, për kërkuar të drejtat e tyre, dhe mos pat nga frikë ndaj shtetit, pasi dalja në rrugë dhe ndoja këtyre veprimeve natyrisht që masat penalizuese ka qytyre janë njësoj si Shqipëri, në mos janë edhe më të ashpra, tashi asaj çfarë merr masa policia, por duke konceptuar shtetin që nuk i ka shëngjyer dhe është në funksion të tij, ata i kërkojnë të drejtë për taksat që paguajnë, por qenien e shtetit ti nuk je këtu për të më orientuar ma të tregosh çfarë do të bëj, por të bashkëpunosh me mua. Dhe në momentin që ti më del nga fjala, në momentin që ti ban premtime të caktuara, në momentin që ti nuk je ai që më thua duket në vërtet, unë kaloj nga ato faza të protestës të revoltimit që edhe çdo individ i madje, të tilla që shteti është në funksion të ekonomisë. Dhe kohë shteti duhet bën funksion më së shumti dhe buxhetit të infrastrukturës dhe pjesët tjera i quan që diçka që çfarë të mbetet nga infrastruktura dhe nga to çfarë janë qasje më shumë elektorale të buxhetit, leti shkojnë ekonomisë, turizmi, të bujqësisë, të gjitha bazë. Pra, vetë kjo qasje i bën këta të tillë që të jenë skeptikë të arsi qeverisë. Nga nga tjetë, edhe qëndrimi i shumë retraktari një qeverisë ka qi kërketa të vazhdueshme, pasi protestat nuk janë rënë si një moment i reagimit me njerëz, por janë kërketa disa vjetare, dhe mjafto të shikoni se çfarë kanë kërkuar në të kaluar, janë përsëritje të kërkesave. Me qartë. Natyrisht që vjen larg atyre ambienteve, aq më tepër që tregojnë shumë i deformuar, qeveria ka filluar vitet e fundit të dërhy goxha në mirin e biznesit nëpërmjet krimit të shumë mekanizmave instrumenteve dhe në përgjithësi tregu i çorientuar më përpara tashmë po kalon në kaos. E qartë, unë të falenderoj Zoti Gjokutaj, ju përshëndes dhe ishte kënaqësi si të kisha në këtë hapësirë më së në ekonomia. Përshëndetje, mersi. Zonja dhe zotrinke, ishte gjithë shka kishim përgatitur për këtë hapësirë më së në ekonomi. Bashkë mirupafshim.